Po çfarë ti themi? Është një tip rrugë, mos i lër fare kështu në rrugë. Jo, mos e në rrugë nuk jemi ne, jemi në Shqipëri. Shtetutës sot. Qeverisja bazohet në një sistem zgjedhjesh të lirat, barabartat, përgjithshme dhe periodike. Si pas jush, a ndodh kështu në Republikën e Shqipërisë?